që duhet në antarësoni, nëse meritojmë për në antarësoni, se ka vënde i shumë joshse në lindje të cilët mund të të joshin. Pra, Edi Rama ka dhe në kuptoj që është gati të joshet. Në ju e keni parë që miqte Edi Ramës janë në lindje. Ande nga janë armiqte euroatlantizmit. Pra, ky nuk ka halin e tyrë. Se ky raportin me një armik betuar të interesave shqiptare dhe të Kosovës, që është Vučići, ju e dini që është një marrëdhënie në kufit e një flirti të vërtet. Këtë nuk e mohon dot njeri. Jo, unë nuk e konstatoj, me thënë drejtën diçka të tillë. Është, jo, ju mund mos ta konstatoni, po unë ngushëllohem se konstaton gjithë media botërore dhe kjo më mjafton. Por duhet të them që në këtë pikpamje nuk kanë këta probleme të tilla. Nuk kanë fare probleme të tilla këta. Këta edhe kur vjen puna për të mbajtur pozicione të qarta, ju keni parë në një moment e kanë votuar dhe kundër Shtetit të Bashkuar të Amerikës, të cilët sot që nga drejtuar Lindita Nikolla. Dhe Lindita Nikolla nuk është e shpejtë dhe aktive. Lindita Nikollës, ju e dini që i duhen javë të tëra për të vendosur përvendimet e paligjshme të një kuvendi, kuvendi Palaçi që voton me 68 vota, që keni parë që urrëzuan. Katër ligj që voton me 68 vota, ju deshën 3 javë. Ndërsa kur e urdhëron Edi Rama, i drejtohet Departamenti Amerikan Shtetit brenda ditës. Ne kemi vërtet një situatë tragjike, po dhe komike, sepse kryetari i kuvendit përdoret absolutisht një send pa vlerë, është një thjeshtë vetëm një orendi në duart e kryeministrit, i cili e imponon edhe dorë në rrezik mund ta ketë atje në kryeministri dhe përdor ai që të firmos. Kështu që po pat në horizont ligje që kanë lidhje me informimin, kanë lidhje vetëm me pengimin, monopolizimin dhe shantazhimin e informacionit. Mirë, patjetër që ne do ta vendosim pikpyetje, do e shikojmë thellë se çfarë bëhet fjalë, po duke u referuar asaj që është bërë e ditur në media për sa i përket dezinformimit nga shtete armiqësore dhe këtu sigurisht e kanë fjalën për Rusinë dhe ndikimin e saj në këtë periudhë kundrejt në fakt një sër sulmesh në Ballkanin Perëndimor, jo vetëm kundrejt Ukrainës. Po mi desha të bëj një pyetje. Po. Unë shumë të thjesht. Se ju vërtet e ngritët të teorinë. Po kjo Rusia, pikë në referimin të saj në Ballkan ka Serbinë apo jo? Po. Ky është fakt, nuk është e them unë, është fakt publik. Po ju dini se si ka qenë raporti. Po pse jo edhe kundrejt Serbisë? Pse jo edhe kundrejt Serbisë? Po Serbia është e dashur e zemrës e Edi Ramës. Problemi më i madh është Albin Kurti. Edhe deklaratën kundër Albin Kurti nuk i kam dhënë unë Ilir. I ka dhënë kryeministri i Shqipërisë. Dhe bile ka qenë deklarata shumë të egra, shumë ofensive, shumë përbuse, ndërkohë që raporti me Serbinë ka qenë i tillë. Po mirë, deklarata tashmë ka dhënë kryeministri Rama edhe për sulmin në Bajs kundrejt Serbisë apo jo. Madje edhe në samitin e fundit presidenti Aleksandar Vučić erdhi paksa si i zemruar këtu tek ne, dhe këtë e dim. Më vjen mirë për ironinë dhe humorin tuaj, për që shikju zotit nuk ka të bëj me mua, për ka me Edi Ramën, sepse jo, ju e dini është një fakt. Miri, me që ju, ma lini ta mbarë e ide. Ju po të kishit pasur pak më shumë durim, të kishit kujtuar. Unë kam bërë një amendament që është votuar në salë. Një amendament shumë të rëndësishëm, po përgjithsisht ju mbani më të amendamentet e tyre dy partive të tjera. Dha, ku kam kërkuar daljen nga Ballkani i Hapur ditën që Serbia refuzoi sanksionet kundra Rusisë. E mbani më të refuzoi Serbia sanksionet. Vazhdon të refuzoi. Unë ditë kërkova. Dhe unë atë ditë kërkova për këtë shkak, ishte në kulmin e konfliktit luftarak midis Rusisë dhe Ukrainës, dalë nga Ballkani i Hapur. Edi Rama me urdhë politikë dhe gjithë bashkë votuan unanimisht kundra amendamentit.